Konkurrentët e përputhen po vazhdojnë të përfliten shumë në media tros. Ata nuk hezitojnë të sjellin shumë storie interesante nga jetët e tyre. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Albi i përputhen dhe pas përfundimit të emisionit është në fokusin e Tituj Veroz. Ndjekësit janë kurios të dinë se çfarë ndodh me raportin e konkurentëve. Në një pyetësor të fundit, dikush e ka pyetur Albin për Efin, se nuk i follow me Efin më, dhe a ka respekt mes jush. Kur rastisemi për balë flasim, por miq në Instagram u bë kohë që nuk jemi dhe as nuk e mbaj mend se nuk jemi. Gjithsesi respektin ngelet. Kujtojmë se pak javë më parë, Albi zyrtarizoi lidhjen me një vajzë që nuk i përket botës së showbizit.